pas pak. Sot do të flasim për një nga ato historitë e çuditshme që pronar dyqanesh, pronash, shtëpi, shtëvjet në Tiranë. Fillimi e pronarit tokës të Papaten. Edhe kërkojmë përsëri pronën, mas ka që kaq kohësh kur u është vjedhur, u është manipuluar. Kërkojnë pra pronën e tyre. Kjo fal kontributit të çmuar të noterëve, mbështetjes në gjykata, ku diun çfarë tjetër. Sot vazhdojnë kërkojnë pronën e tyre, sepse për hir të vërtetës janë në mes të katër rrugëve, pa asnjë të ardhur, megjithëse kanë qenë pronar në qendër Tiranës, pa themi, kupton, në lagje shumë të mira, me prona shumë të mira. Sa ka Tiranë sa kështu? Çfarë ndodhi me Filda Hetën, ha? Pronare, Heta, ju e dini që janë Tiranës dhe Babadan. Qëndroni aty.